Ah mëre gjak pirsa, ah mëre gjak pirsa, unë kom shoh kur më keni rrejnë, orë më keni njek, se që kom shoh kur. O gjak pirsa, o besprema, o ju marroft Zoti. Këshëni, Allahu është i madh kur ti jesh i drejt. Kur t'ja marrësh dikuj gropën, bjen grop vet, apo she? Ju, ka Zot, Zoti është i madh. Kingun, King Rasim, s'muni me unë gjë. Ja ka shu Allahi, e keni pështërsu vetën, o, ja marroft Zoti gjenozën, o ja marroft Zoti ftyrën, o besprema shqiptar, o gjakpirsa, ju jeni gjakpirsa. Une, që kom lëndu shkreti, kom lëndu qëta që më kanë shoh. Edhe ju kërkoj foli çdo një personi që unë kom lëndue. O gjakpirsa, po ju vleftë të tapë se keni o rrugoqa, o lapera. Oj teta Gjyli, bukuroshi i bukur, teta Gjyli. Mos e ki lartë teta Gjyli. Poshtërsia më e madhe që keni bo shqiptarinë e herë që jo dalë. Jo që dilni shani të që ka dek vlo. Ja marroft Zoti ftyrën. Allahu ju dënoft. Allahu ju akbert juve, familjet juve. Popullit tem, kush është i lëndum prej meje, i kërkoj falje publikisht. Edhe kur mos të harrojna, kur kum pi, kum bo gabime, gjithë kum kërku falje shkreti, se kum bo pa vedi shkreti, kum pi raki. O raspi moshkëll, o tradhtar shqiptar, o gjakpirsa, o shki.